Ç'kërkon ky lypës këtu? Ç'deshke ti këtu? Ç'kërkon? Si hyre kështu pa trokitur? Lypësit nuk hyjnë drejt e brenda. Më duket se nuk më njohi, tha më mirë për mua. Zotrote, je shoqja e Kocit? Unë jam pse ku ditke edhe emrin? Po ti kush je? Nuk më njihni, kaq shpejt më harruat, nuk më prisni, unë jam yt kunat, Miti! Mi, Miti! Ti je Miti, që paske katandisur kështu, në çeç të dinjim, e ti po vjen në këtë ditë, ku janë ata miliona dollarë që pate gjoja fituar. Hiç të bësh moj motër, ashtu ishte fati im që t'i humbas të gjitha e sa i kisha fituar e të katandisem kështu, si më sheh, pa bukë e pa strehë, prandaj erdha këtu në shtëpinë të tim vëllait se e kam më të afërm, vëlla prej një barku që të ha një darore kafshore buke sa të mos vdes. Kështu si katandise, më mirë të të mos të të kemi. Mund t'i le pak këto hejbet e të ulem një çikë ke kanape se kam mbaritur tërë natë në këmbë. Mos, mos, se do të na ndysh kanapen, kush e di se sa tavore morash do të ketë përsipër. Si nuk më lejoni, as të rri pak, as të ulem, kaq më mohoni, s'jam vëllai juaj unë? Vëllai jonë, ti s'je aspak vëllai jonë. Më mirë është të marrësh rraqet, të na lëshosh vendin, se pa ardhur yt vëlla, kam frikë mos të të marrë me një dru e të të nxjerrë jashtë. Oh, Perëndi, gjithë katandisa unë i gjori, ku njerëzit e mi, të më të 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 të. Më thanë se ardhën të gjithë gurbetlinjët, po xhaxhanë s'e pashë. Ja, ku e ke, kamarose, tashti pije lëngun, ky është yt ungj. Ky xhaxha im? Mo, as ju afro, se do të mbush me morra, nuk e sheh se çfarë zhelani është. Le të jetë, është xhaxha im, unë e dua me zemër, po kur paske ardhur ti xhaxha, unë dola të të pres, Po s'të pashë, nga m'u fshehe kështu? Më rrofsh moj bija ime e dashur, e të paçë sa malet se më dashke me të vërtetë, më rrofsh që më qenke kaq e mirë. Ke vuajtur shumë rrugës, je lodhur shumë, rri këtu në kanape të çlodhesh? Mos, se do të na ndyjë kanapen, ç'bën kështu si e marrë? Rri këtu ti xhaxha, kur të them unë, mos të hahet që kurrë s'e ke ngrënë. Beso moj bija ime, kam qenë dje mbrëmë s'kam ngrënë. Oh sa më vjen keq, e sa më dridhet zemra, për ti o xhaxha im, atëherë të tinganis ca vezë të hash bukë. Të falemnderit shumë moj bija ime e dashur. E ke mendjen në kokë, edhe vezë do m'i bësh këtij. Pse mos t'i bëj, xhaxha e kam, nuk është një i huaj? Këtu s'e urdhëron ty, sa jemi ne. Unë huaj do të më në mëhallë dhe pa ngrënë s'e lë xhaxhanë. Mos shko gjëkundi moj dashura bijë, s'ka gjë dëgjoje tët e mos i thonë. Mos u shqetësoni për mua, për një copë zhelanë, për mua mjafton dashuria që më rrëfen. Nuk duhet të bëj shkak të ju hyjë grindja në mes, po më mirë të ikni dhe qëndroj rahat. Ti të ikësh ti këtej po të le unë, s'të lankam kështu, po të shkojsh ti, do të vij edhe unë, pas se mezi të kam. Më rrofsh moj çupa ime, nuk do të të shpërblej kurrë për këtë dashuri që po më tregon, po më mirë të ikni, se e teprova këtu. Na merrni këto dhe përgatituni. Nuk është nevoja, pse? Nuk do të bëhet drekë për Mitin që po vjen? Mos u bën merak, se ta solli kokën, ja ku e ke. Si? Qysh? Miti në këtë gjendje të keqe? Si kështu? Unë jam more vlla, unë shyqyre që të pashë e të gjeta i shëndoshë. Largohu prej meje o mos m'u afro! Turp të, të kesh që e solle kokën në këtë katandi që po të shoh. Më mohon edhe ti, nuk jam yt vlla. Aspak nuk të njoh për vlla. Kështu si je, s'dua të të shoh fare, të më ikësh që tani nga shtëpia. Baba, ç'bën kështu? Yt vëlla po të bën, nuk ke pak gjynah. Ku kërkon të vejë t'i sillesh që këtej sikur të jetë një hamall, një lipës, turp! Hamall edhe lipës është, edhe ndofta më keq akoma, se ata fitojnë një pare e rrojnë, e ky s'ka asnjë morr të kruhet, dhe vjen të më palcitet si një parasit i keq e të rrojë mbi kurrizin tem. Unë e di nja grumbull, po s'qenka asnjë karanxha. Jazëk i qoftë për tafrat që prapë andej këndej. Gjoja se është pasanik, e ky që s'ka asnjë dyshk përsipër. S'ka gjë mor vlla, rëndos qofsh, s'jam edhe unë, po ikni. Ikën, po s'të lëshoj, unë unë s'të ndahem xhaxha, sido qoftë ka Perëndia, edhe për ti, mos u sëkëlldis, unë do të punoj për ti e të të jetojmë bashkë bashkë, të shti që ardhe dhe që të pashë të kam xhaxha. Mbushja mendjen kësaj, se është krejt e marrë, se si është shumë. Lere të shkojë Olimpi, s'ka e nga ky, ky është një azglan. Mos fol ashtu, se është gjynah, turp të flasësh për një vëlla të vetëm, si ti ky flet, i gjori është i lodhur, i këputur, pastaj edhe i pangrënë, e ju silleni në këtë mënyrë, gjynah Perëndie të kini. Kush i ka faj me ato mend që ka, le të vuajë tani. Ç'taksirat kemi ne, lere të shkojë të vejë në punë tij. Hajde në kuzhinë ti me mua një herë të hash, sa je i urtë, pastaj i flasim këto fjalë. Le të farmakos kur deshke ti në orën e parë që të dish ti pastaj. Do me thënë se nuk më njihni për vëlla. Nuk të njohim, aspak! Eja, eja, mos i dëgjo ç'të thonë se ata prapë do pendohen. Paska katandisur kështu ky derëzi e punëzi. Kujtoja se diçka ishte, po ky qenka një arakat i keq, t'ia shkoka edhe lipësit. Mirë më theshi. Na preu, po vjen ballauri me nëpunuesit e gjyqit. Hej taksira, ku do të futemi tashti? Do të shndërrohemi krejt, se do të na hedhin në sokak këto. E u sosën taksiratet. Puna e jonë duhet të marrë fund. Që sot e tutje, duhet t'i bësh vetes dhe fëmijës çaire. Se shtëpinë po ma dorëzon ky zotria. Zoti i përmborës, filloni ta mbarojmë sa më parë. Aman zotëri Ballauri, ti je Perëndia jonë, mos më turpëro kështu. Duro edhe pak, se nuk humben para nga mua. Akoma kërkon të duroj, gjer kur dua parat e mia, bile edhe plaçkat s'janë të tua, veçse që kini nevojë të flini këtu, se zotëri përmbaruesi ka urdhër t'i sekuestroj të gjithë shpenzimet që i kam harxhuar. Aman zotni, mos na merrni kaq në qafë, ashtu të rroftë gruaja e fëmija. Ke mëshirë për na të mjerë. Mbaroi çdo mëshirë për ju zonjë kapitull 5 vjet me radhë. S'mund të ju pres më tepër. Zotëri ç'prisni? Ti koce me të shoqe, si të doni që tani merrni teshat që do t'ju caktojë zotëri përmbaruesi dhe marsh këtej. Që është kështu, që po ndjerë, me çfarë të drejtë hyni në këtë shtëpi ju? Kush je more ti azglan që ndërhin këtu? Laj gojën zotri, se nuk jam ashtu si thua. Më lëre, të lutem, ti s'ke punë këtu. Kam edhe fort, bile këtu jam në shtëpinë të tim vllait, e nuk e pranoj ta merrni nëpër këmbë, sa jam unë gjallë. Pa dale të marrim vesh, kush je zotëria jote? Jam i zoti vllait të kësaj shtëpie. Mos je Miti ti? Unë jam i tëri. Qofsh shëndosh. Ahere kur qenke zoti vllai kësaj shtëpie, për kë ç'mund të bësh që të shpëtosh? Asgjë tjetër, veç se të ju paguaj, se ju ka borxh im vlla, e ta lini rehat. Bre, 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 edhe qenke aq i zoti të më paguash gjithë atë borxh që më ka yt vlla. Ti s'ke këmishë në trup! Kam edhe fort! Ai është hesapi jem! Ju mos e bëni merak, vetëm më thoni se sa ju ka borxh im vlla. 250 lira turke! Shumë bukur! Urdhëro tani me zotnin edhe ejani të shkojmë te noteri T'ju paguajmë të hollat e të ma bësh përsipër shtëpinë. Mos keni të na gënjesh! Unë t'ju gënjej! Merrni fjalën prapë zotni, nuk gënjehemi mi. Shprovo njëherë që je në gjendje të paguash, pastaj të largojmë. Që këtej, ndryshe ne po vazhdojmë në detyrën tonë. Urdhëroni në mos besoni. Jam gati edhe ju akoma t'ju blej. Jo të mos paguaj. Di nga këto bankota e lam gjithë borxhin. Ejani zotëri të dali shpejt, se nuk më qëndroj këtu brenda. Më falni se ardha t'ju trazoj dhe një herë. Urdhëroni, urdhëroni, vlla i dashur. Vlla, vlla i dashur, të kam vlla. Ngadale, ngadale, mos më zër, se do të ngjinë ndonjë morë. Ruaju, ruaju, kam ta bërë, mora është përsipër. Të kam vlla, s'na ndan gjë. Je shpëtimtari ynë. Aman Miti gjallë në shpirt, na e fal gabimin. Ma fal edhe mua një copë grua, se jam leshgjatë e mendjeshkurtër. Pse e gjarë? Pse e bëni kështu? Jo s'keni ndonjë faj. Palini këto tani dhe unë t'ju flas. Urdhëro, e rri zotrote më parë. Unë s'mund të rri mbi kanapenë tuaj se ju a ndyn. Bak, bak, bak. Fjalë është kjo për të thënë. Pse zotrote, e vura ndër vend, prandaj po ruhem, ju lutem, uluni dhe më dëgjoni. Tani me Ballaurin s'keni më punë. Ai mori dje më një hesapi e borxhit që i kishit dhe hoqi dorë. Ja ku është akti notarial, që Ballauri pohon se prej jush mori 250 ca lira turke. Pra ju është shpjego shtëpi. Shtëpia është e juaja dhe e gëzofshi. Faleminderit, fort, fort. S'kini përse, e një detyrë e një vllait kjo? Të na ruash e të të kemi sa malet. Je shpëtimtari ynë, ty s'na le të turpëroheshim fare, ty të solli Perëndia këtu, që mos të shndërroheshim fare. Mos m'i zini në gojë, as që dua të më falënderoni as pak. Ishte një punë që se duhet ta bënja, po fundi i fundit s'më kushtoi edhe shumë nuk më linte zemra t'ju linja në duart e Ballaurit. Zoti të shpërbleftë dhjetëfish me këtë të mirë që na bëre neve. Siç e ke zemrën, ashtu të dhëntë Perëndia. Ku ishe more xhaxha, që po të kërkoj me të katërt anët, ah xhaxha, xhaxha, si ti ke bërë si një pëllumb, po ku më ishe ti xhaxha i dashur? Ja këtu ardha prapë që shoh moj, moj bija ime e dashur, e do të falënderoj për dashurinë e madhe që më tregove, të jam mirënjohës gjersa të vdes, ta njoha edhe zemrën tënde, e di sa më do ti, po unë të dua tej shpirtit, se je kaq e mirë e sinqertë paskëtaj. Do të njohësh mirë xhaxhanë tënd, mos shiko e mos u çudit kështu si jam veshur, unë u vesha si lypës që sprovoj dashurinë vëllaznore, po edhe atë mjerisht, po të sprovova edhe ti, se s'më deshe për interes, vetëm se më kishe xhaxha, kaq mjafton për mua, tani s'mbetet tjetër bija ime, veç se t'ju le prapë shëndosh e të shkoj në Amerikë. Do të na lesh kështu, ta, ta duroj zemra, ah xhaxha, o xhaxha i dashur, do të na bësh këtë të keqe për ne, e sidomos për mua. Dëshironja të rrinja bashkë me ju moj bija ime, po e pe ti se më pritën prindërit tu, veç ti më ngushllove ku mur e dheu, se im vlla im kunat të më dëbojnë si ndoj qen. Do të na falësh për do të na lesh kështu, do të na falësh për hatrin tim, aman të keqen xhaxha, mos u bëj kaq i keq, ti që u tregove i mirë dhe që na shpëtove nga rreziku i madh. Mos u sëkëlldis moj bija ime, kemi kohë akoma të llafosemi, na këto 1000 dollarë që bëjnë 250 napollona t'i kesh për pikën tënde e të të falemnderoj për dashurinë që më tregove, s'të do të harroj kurrë. Faleminderit shumë, shumë. Veçanërisht na edhe 200 dollarë të tjera të më vishesh e të më mbathesh si të dojë qejfi. Unë s'e dua të holla, s'më hyjnë në sy përpara teje, dua të të kem këtu. Ti je një brilant i madh, xhaxha të do tej shpirtit, mbaj para se xhaxha i ka edhe të tjera, tani t'i koci dhe t'i marr, na edhe 500 dollarë të tjera që t'i kini nevojat e tua ndonjë sqarim kimetin mitit. Aman, merri prap e mos na ler vetëm. Aman xhaxha, të lutem, për hatrin tim, mos na ler. Çka mo biri për hatrin tënd? Nuk ikni, po nuk rri, vendosa, e mos u lodhi kot, do mbanon mbi vete, po ti që të dua kaq shumë, do më vishësh për dita të më shikosh, apo jo? Unë dua të vij gjithnjë me ti, xhaxha. Aherë, ca më mirë për mua, do të kem bijë me të vërtetë. Meqë e do kaq fort, të do edhe Olimpia, ta kemi falur. Oh, sa gëzohem tani, s'të ndahem kurrë, jam bija jote. Je qysh sot do të adoptoj zyrtarisht si bijë time. Shumë të faleminderit o xhaxha, ti s'ke shok në botë. Po neve, a do të na e falësh gabimin? Qofsh i falur. Faleminderit shumë. Ti Olimpi je imja, eja me mua. Përmbi skaj të fshatit, përmbi një kodrinë, baresha e vogël e kishte shtëpinë, e kish rritur nëna me shumë mundime, baresha e vogël s'met pa kurrë gëzime, e kish rritur nëna me shumë mundime, baresha e vogël s'met pa kurrë gëzime. Sa dëshirë që kishte në shkollë të shkonte, baresha e vogël në shkollë të mësonte. Sa dëshirë që kishte në shkollë të shkonte, baresha e vogël në shkollë të mësonte.